A do të ketë rreshje shiu, parashikimi motit për ditën e sotme ja çfarë pritet të ndodh me temperaturat. Kushtet atmosferike të qëndrueshme do të vijojnë të jenë prezente mbi vendin ton. Moti parashikohet të jetë kryesisht i kthjellët dhe vranësira të pakta e kalimtare. Era parashikohet të jetë nga kuadrati veriut me shpejtësi mesatare deri në 6 metër në sekondë, ndërsa hera herës përgjatë vijës bregdetare dhe lugina fiton shpejtësi deri në 8 metër në sekundë. Valzimi në det i forcës 1 deri 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore 1 deri 16 gradë Celsius, në zonat e ulta 2 deri 23 gradë Celsius, në zonat bregdetare 9 deri 23 gradë Celsius.